Megi Pojani pranon se ka partner, por ai nuk është Endri Cekici. Puntata e parë në Top Albania Radio në sezonin e ri ishte dedikuar për Dancing with the Stars, teksa dy nga çiftet e spektaklit të kërcimit rrëfyen më tepër për eksperiencën e tyre deri më tani. Kështu në pjesën e parë ishte vetë Elona Duro, moderatore dhe konkurente, që foli në lidhje me formatin dhe bashkëpunimin me partnerin e saj të kërcimit, Angelon. Ndërkohë në pjesën e dytë, të ftuar ishin Megi Pojani dhe partneri i saj, balerini i njohur Jurgen Bala. Në daljen e tyre të parë publike në prag të nisjes së programit, ata sigurisht folën për lidhjen dhe eksperiencën deri më tani, por sigurisht Megi është pyetur dhe për jetën e saj personale, për të cilën ka qenë në qendër të vëmendjes së fundmi. Por ajo pyet edhe për partnerin e saj në jetë, jo vetëm për këtë në kërcim, që në fakt ishte Jurgeni që u përgjigj i pari kësaj pyetje. Këto 3 muaj e ka të ndaluar të ketë partner, kështu që për sa kohë është në dance është vetëm partnere ime, kështu që çuna mos tentoni të afroheni.